Diva. Kiara Tito. E dua, bre. Tani Kiarën e duan absolutisht shumë. Këtë nuk e mohojmë dot, por si vishet Kiara ose më saktë vishet absolutisht shumë bukur, por më saktë si ishte kjo zgjedhje e Kiarës në episodin e parë të sezonit të ri të Portokalli. E di çka, nga disa njerëz them sa boring janë që rrin brenda kornizave dhe rrin safe. Në disa njerëz them bravo që, si thashë më parë, e njohin trupin e tyre dhe nxjerrin pjesët më të mira. Pra, Kiara thua ti është një nga personazhet që Që di trupin e saj, është safe, më pëlqen pafund, domethënë që në bashkëpunimet që kam patur unë dikur me Kiarën, zbulimi jonë atëherë ishte që Kiara ka këmbë shumë të bukura dhe një fustan i tillë, pra një fustan i shkurtër që tregon dhe këmbët, elegant, belin gjithashtu, portreti është tjetër gjë pastaj, është e pikturuar, po më pëlqeu shumë, mu duk fiks si një statujë Oscar. Ishte 10-10. Do me thënë, midis Nevinës dhe Kiarës, Kiara ishte me rëndësinë e duhur, pra ishte fiks kjo gjë që prisja. Për hapje, për premierë.